Njësësi i konsiderush me lëndë narkotike, lojt kokainë është kapur në portin e Durësit në orët e para të mëngjesit të sotëm në një anije me qymyr që vinte nga Kolumbia. Puni Stream është nisur nga një port në Kolumbi në datët 26 prill dhe kam rritur në portin e Durësit ditën e djeshme, ku është ankoruar në kalatën lindore në molin 11. Kokaina është gjetur në ambarin e anijes Unistream. Lënda narkotike ka qenë fshehur në grumbullin e qymyrit e ndarë në 53 pako e barazvleshme me rreth 50 kg. Për të kuptuar nëse kjo është vetëm se si do të kryhet kontrolli i plotë i 6500 tonëve qymyr që ndodhen në këtë anije, pasi dyshohet se ngarkesa është më e madhe. Deri tani nuk ka informacion zyrtar për persona të arrestuar në lidhje me këtë çështje, por po merret në pyetje ekipazhi i anijes. Kanë qenë partnerët ndërkombëtar që kanë sinjalizuar palën shqiptare e më pas është kryer operacioni përkatës nga Task Force që ka zbuluar edhe kokainën. Nuk është e qartë deri tani nëse sasia e drogës ka pasur si destinacion final Shqipërinë apo porti i Durrësit ka shërbyer si tranzit. Kjo nuk është e para herë që kapet kokainë nga anijet që vijnë nga Kolumbia në portin e Durrësit, por është hera e parë që gjendet në ngarkesën me qymyr, pasi më herët janë përdorur nga trafikantët kontenierët me banane për të fshehur dhe transportuar sasi të mëdha droge.